Nuk të ko ka ujë si kun spille. Këtu pishoj që i kom gishtat me veti. Po më pëlqen se të ko ka shlirë. Vjen me çadër tonde, Bo, ma ki sa kete se di? mësova piteja se gjithë ma bëjke nona mos i ka bërce topat. Po logjika mamit te më ku ndej që aty. Pini bre të kojt o burr. A pini bre të kojt. Jo, është pishman që thash, himare si shardë. Na, loj lop! O, fan. Po, na, loj, shardë. Miqtë e mi tash jena në plo, do më thonë pis pillës atje, jena dalë në plazhën publike të Himarës. Një plazh që e merr çadrën për shtëpisë që atë në krah këtu. Tak. Edhe vjen qito veç e ngull çadrën. Prak në zalli edhe lash në plazhën publike të Himarës. Plazhën publike e Himarës nuk ka ka dale për nardhush. Deg. Nuk të ko ka ujë si kun spille. Këtu pishoj që i kom gishtat me veti. Edhe pse një trajektore shumë e shkurt, uji komplet tjetër. Plus plazh publik, me çadër të shiut vjen lash. Nuk është plazh e gjatë shumë, është plazh e shkurt. Plazha publike e Himarës, masani vinë edhe plazha tjera që janë me emra tjerë. Po se përket plazhës të Himarës, edhe këtu pas ka njerëz familjar që po vi kanë ma shumë me fëmijë. Una që nuk pagun për vllana ku me ditë pse. S'u po të pëlqen? Plazha publike e Himarës. Ke shkarzona. Po më pëlqen se të ka ka shlirë. Vjen me çadër tonde, s'ka nevoja e marrë me tonë 15 lek, 20 lek, 30 lek, e ki çadrën tonde. Po deri me tash për këti rrugëtimi tonë, Green Coasti, Pa, Dhërmia, Pa. Jale, pa. Edhe ku e bënëm natën, ja rova emrin be, se dillim kam Drimades. Drimades. Sa i përket jugut, që to vende si ndroj kur mjetë. Do të thonë, Himaria, se që ka pjesë e preferencave tua. Është e bukur, është e mirë, një përparësi shumë e madhe që vinë njerëz me çadra aty në mula, po për sy temin, se unë i rijëm, s'kam grua s'fëmi, që ato vende i frekuentoj pak ma shumë. Himara një të mirë e pasë që pas ka resorte të bukura, rreth sojna, pa dhe kjo pjesa e gjelbrimit këtë me pisha, me ta këna syni kur jemi në plazhën e Himarës. Plazhën publike, opa, qëtë na pas kanë lonë për neve që mu mojt, kur na vinë bolt. Ose hina i sistemin përdorim, pra që ka një 244. Një 244. Një konop knena, një konop knena, biqe ngrej njerin, vëp. A e gjujtë e kameraman, a? S'mujtë ti pa e jep një në tani. Në Kish po shihet që janë këto, kjo vija këto me dome, anina janë anijet, këni është do me thonë këni veni për mulo, ma anina nuk lejohet me hi mulo puna që është rreziku pi anijeve. Ha? Si gjithkund, normalisht. Po pak a shumë për ata që janë kureshtar me ditë, e që se di në ashta, do ma ki Sa se kete di, mësova piteja se gjithë ma bëjke nona mos i ka bërce topat. se ka peshka qena. Po, peshka qenë, se s'munet e peshka qeni me hi për funi topit, a din? Po logjika mamit te më ku ndej që aty. Dej të topat e kisa nena në peshka qenë. Po s'të ka konë punë peshka qeni aty ish. Puna anijeve, Po, më rujt pi anijeve. Qa po më pëlqen, qa po më pëlqen Himare ma shumë ti është ai grafiti aty në mur që po shkruan I love Albania. Do të thonë plazhi publik i Himarës është prej atje spille, ku ke fundi i spillës, e deri këto që ka do të thonë e keni plazhën publike të Himarës, e na po vazhdojna te plazha tjera, po të pëlqen si plazh? Pini bre të kojt o burr. A pini bre të kojt. Qysh po të doket? Pje njerin po shemenin. Po. Kjo është pjesa e qendrës të Himarës. Këto njerëz dalin mesës e si lloj shëtitore. Po çka shërben ky vend, s'po çka në tash? Që ky vend shërben për me shërby, Po. që ti mu shërby në deti. Po, a? Veç vjen këto merr haz. Ah! Nalë se guri, gjush. Jepi një not Që të vjen me prokolicë dhe në Kosovë. Hin çdo. Edhe afron anijen ose motorën dhe atje. Po që tha, ti hon kisha merr. Jo, është pishman që thash, një mare si shardë. Po, a? Ja i shardë. Kisha ardha. U knaqa, që. Hajde që të mul, do që të ul. Hajde, hajde të mul. Hajde. Hajde, hajde, çu, çu. Hajde, çu, çu, çu. Ka me telefonin? Jo, çka para, shumë ish pak që dem ish këtë djalë jam pak të kënaqet këtu. Veç 5 minuta, zamne. Hajde, hëp. Moju. Moju. Ja, nale, nale. Nale, oj lop. Nale, oj lop. O, pan. Po, nale, o kësho. Po do. Po këtu së në nalë, këtu e trap që të po. Nale, oj lop, nale. Nale, nale i trap, nale se m'ra telefoni. Ku të ra telefoni? M'ra telefoni. Ku të ka ra? Se di hiq, po ja kum hi me shpi. Ku më ta marrë piki? Ma ka trollu dilli kejt. Po jo, pasha Allah, ja kum A ty pyene se lëmu, pra dhe shyrë Po, nuk ka punë si, më po ja kum hi. Nuk të ko ka ujë si kun spille. Këtu pishoj që i kam gishtat me veti. Po më pëlqen se të ko ka shlirë. Vjen me çadër tonde, Do ma ki sa kejt se e di. mësova piteja se gjithë ma bëjke nona mos i ka bërce topat. Po logjika mamit tem u ku ndej aty. Pini bre tu kajt o burr. A pini bre tu kajt. Jero është pishman që thash në Himare si shardë. Na, loj lop! O, pan. Po, na, loj, shardë. Miqtë e mi tash jena në plazh, do më thonë pis pillës atje, jena dalë në plazhën e, publike të Himarës. Një plazh që e merr çadrën për shtëpisë që atë në krah këtu. Tak. Edhe vjen qito veç e ngull çadrën. Prak në zalli edhe lash në plazhën publike të Himarës. Plazhën publike e Himarës nuk ka dole për në. Dek. Nuk të ko ka ujë si kun spille. Këtu pishoj që i kam gishtat me veti. Edhe pse një trajektore shumë e shkurt, uji komplet tjetër. Plus plazh publik. Me çadër të shiut vjen lash. Nuk është plazh e gjatë shumë, është plazh e shkurt. Plazha publike e Himarës, masani vinë edhe plazha tjera që janë me emra tjerë. Po sa i përket plazhës të Himarës, edhe këtu pas ka njerëz familjar që po vi kanë ma shumë me fëmijë. Puna që nuk pagun për vllana ku me ditë pse. Suje po të pëlqen? Plazha publike e Himarës. Kesh kardzona. Po më pëlqen se të ka shlirë.